por dua të përkushtoj më shumë babit, sepse është lodhur shumë me ne. Është lodhur të rrisësh katër vajza i vetëm, pa mbështetjen që të ketë një djalë, apo edhe ne si vajza të kemi një vëlla, duke na ndetur afër, duke ndetë edhe ne afër babit, jemi bërë shumë të lidhur me njëri tjetër dhe kjo forcë na ka shtyrë që të studiojmë, që të arrim të bëjmë gjërat vetë, atë që dëshirojmë. Bukur. Po motrat kanë studiuar në studime të larta? Po, po. Motra e madhe ka mbaruar për gjuhë hull, tuaj anglisht. Motra e dytë për kjo është motra e madhe, Joana. Ka studiuar Adelina ka studiuar për sociologji. Dhe Shela, motra që është para meje, ka mbaruar Universitetin e Sporteve Tiranë. Do më thënë të katër të vajzat, babai i vetë nga Shijaku ka dashur t'i studioj dhe më kujtohet një shpreje e gjyshërve në Korçë, kur isha e vogël, thoshin, për një vajzë, shkolla e lartë është një byzylyk në dorë. Një pasuri. Një pasuri. Sa bukur. Ky është një nga sukseset e mëdha të prindërve në fakt, që fëmijët megjithëse në kushte jetese të tilla në fshat, jo në qendër, jo me miqësira, jo me makinacione që funksionojnë sot, ka arritur të studiojë. Ti je optimiste që do ta gjesh një punë? Po jam, sepse duke ditur dhe aftësitë e mia, un kam dalë shumë mirë edhe me notat në universitet. Edhe duke ditur aftësitë, besoj se do ja dalë edhe ta gjeja të punë që është vërtet e përshtatshme, sepse normal që duhet përshtatesh edhe me punën, por jam shumë optimiste dhe jam shumë e sigurt në vetvete që ta gjej një punë që të përfaqësoj. Po nëse kjo punë do të largonte nga fshati, nga punët e fshatit, si do ndjeheshe? Çfarë do bëje? Si do t'i rregulloje që të mund t'i bëje të dyja? Do jetë pak e vështirë. Do jetë pak e vështirë, po gjithsesi ti s'do harrosh, do kthehesh prapë në fshat. Patjetër, sepse aty do kemi edhe prindërit. Edhe t'i lësh prindërit pas është pak si peng. I çdo femër shqiptare, çdo fëmijë, çdo vajzë, çdo fëmijë që don t'i shikoj prindërit e vet afër, por që nuk do t'i harroj asnjëherë zakonet e fshatit, asnjëherë ato punët e shtëpisë, ato aromën e pastër. Mami dhe babi. Po. I ke ca fjalë zemre kështu që në fillim të programit për ata? Ti e ke parë emisionin që zakonisht vajzat drejtohen te kamera e tyre dhe thonë fjalë, zemre, dashuri, e në më së shumti për prindrit. Thjesht do t'i kërkoja falje, nëse i kam mërzitur ndo një herë, po nuk kam dashë t'i mërzis. Ato janë forca ime më e madhe. Pa to nuk... Asun as motrat e mia nuk doja dinim dot. I do shumë? Shumë. Thuaj që i do shumë, thuaj të kamerave që i do fort. I do shumë. Bravo.